Që nga fillimi I këtij viti për personat me hemofili ka filluar terapi biologjike inovative, e cila administrohet në lëkur, një herë në javë në kushte shtëpiake nga vet personat, me çka të sëmurët me venipunktura të shpeshta bëhen e kaluar për këta persona. Me këtë terapi në mënyrë shtesë ulet gjakderdhje e shpeshtë. Me këtë cilësi e jetës ngritet në nivel në të cilin personat me hemofili funksionojnë tërsisht të pavarur pa mungesa të panevojshme nga shkolla ose nga puna, informon Ministria e Shëndetësisë. Deri para pak kohësh, si shteksojnë terapia profilaktike, zbatohej vetëm te fëmijë deri 18 vjet me administrim të shpeshtë intravenës të koncentrateve të faktorit 8. Terapia teksojnë nga Ministri e Shëndetësisë fillon të zbatohet në periudhën më kritike për shëndetësinë, ndërsa klinika e hematologjisë të Institutit Mjekësisë së Transfuzionit, qendra hemofilisë, në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë organizuan ekip mobil I cili vizitoi pacientët përgjatë vendit dhe edukoi se si vetë administrojnë terapinë. Me këtë terapi dukshëm përmirësohet cilësia e jetës së personave me hemofili. E kështu, nëse deri më tani pacientët pranonin terapi në vena 3 herë në javë dhe gjakoseshin në nye nga 5-6 herë, tani ilaçin e pranojnë në lëkur, një herë në javë, pa rrezik shtesë nga gjakosjet. Me këtë terapi dukshëm përmirësohet cilësia e jetës dhe funksionimi I këtyre personave, të cilët mund të jenë aktiv, të shkojnë në punë dhe të kontribuojnë në shoqëri. Informojnë nga klinika e hematologjisë dhe nga Instituti I Mjekësisë së Transfuzionit, qendra e hemofilisë. Vendi ynë shtojnë është I pari në rajon më njëherë pas vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, Slovenisë, Kroacisë dhe Bullgarisë, e cila këtë ilaç që bën të kapshëm për personat me hemofili.